Hajnat në për shtëpi dhe banesa sërish dalin në skenë në rajonin e Tetovës. Vjedhja më e re është e paraqitur nga 28 vjeçari me iniciale në A, e cila ka ndodhur mbrëmë në shtëpinë e tij në rrugën 176 në Tetovë. Personat të panjohur në rrethana të panjohura kanë hyrë brenda dhe me forcë kanë hapur derën e dhomës së gjumit, prej nga ku kanë marrë 1500 euro, të cilat kanë qenë të vendosura në tesha dhe një komplet bijuterie, duke shkaktuar dëm të përgjithshëm prej 100.000 denarve. Punohet në zbardhjen e plot të rastit, njofton policia e Tetovës. Vjedhje është regjistruar edhe në fshatin Vrapqish në shtëpinë e 38 vjeçarit, që dyshohet se ka ndodhur brenda javës që po lën pas. Sipas policisë, hajnat kanë marrë sasi të konsiderueshme të arit dhe përmes dritares kanë ikur pa u vërejtur nga askush. Dëmi i përgjithshëm është llogaritur rreth 100.000 denar. Punohet në zbardhjen e kësaj vjedhjeje. Në oborin e shkollës fillore Mehmet Deralla në fshatin Gradec, dje është vetëlënduar 60 vjeçari me iniciale SHR i punësuar teknik në këtë shkollë, duke punuar bashkë me kolegun e tij, 47 vjeçari me iniciale HR, mbi atë ka rënë buroja e metalit dhe ka marrë lëndime në kokë. Me veturë private është dërguar në spitalin e Gostivarit dhe pas marrjes së ndihmës së parë është lëshuar për mjekim shtëpiak. Është kryer hetim në vendin e ngjarjes dhe po punohet në zbardhjen e plotë të rastit. 19 vjeçari me iniciale EO nga fshati Raveni Gostivarit ka denoncuar se dje rreth orës 16:30 minuta nga veturë tipit Mercedes me targa të Gostivarit, e cila ka qenë parkuar përgjatë rrugës Raven Vrutok, me pistolet me gaz ka shtën disa plumba dhe është larguar nga vendi. Për një kohë të shkurt, personi në fjalë është identifikuar dhe arrestuar në stacionin policor në Gostivar, ku është biseduar dhe më pas është lëshuar. Në vendjarje është kryer hetimi plot dhe janë marrë për analizë disa gëzhoja, ndërsa është gjetur pistoleta e tipit e kolt që është konfiskuar. Pas zbardhjes së plot të rastit do të ketë edhe padi adekuate.